Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me shkronjën N të alfabetit të gjuhës shqipe. Shkronja N futet në grupin e bashktingëlloreve. Shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës N dhe një fjalë që fillon me shkronjën N. N e madhe e shtypit. Dhe N e vogël e shtypit. E të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Të shkronjat e dorës, kemi thënë që dora nuk shkëputet, pra N e madhe e dorës dhe N e vogël e dorës. Shumë bukur. E të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën N. Gabizatimi. Cila fjalë është? Fjala nuse. Shumë bukur. Ja dhe këtu tek teksti kemi një figurë. Çfarë tregon fjalë, një fjalë që fillon me shkronjën N? Numëratore. Fillon me shkronjën N. Le të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesen të gjejmë fjalë që fillon me shkronjën N ose në trupin e tyre kanë shkronjën N. Nën, natë, nëntë, ananas, nora, e kështu mund të mendojmë të gjejmë dhe fjalë të tjera. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen fjalit që kemi tek teksti, tek libri digital. Nëna dhe babai nuk janë në shtëpi. Nora, Noeli dhe Qeni qëndrojnë në dritare. Ata këndojnë një këngë. Në qellë ndriçon hëna. Qeni shikon hënën dhe le. Le të lexojmë së bashku me mësuesen fjalit që dëgjuam pak më parë. Nëna dhe babai nuk janë në shtëpi. Nora, Noeli dhe Qeni qëndrojnë në dritare. Na ndihmon dhe figura tek ilustrimi tek teksti. Ata këndojnë një këngë. Në qiell ndriçon hëna. Qeni shikon hënën dhe le. Pra, ja ku e kemi, kemi fëmijët tek figura Nora, Noeli dhe Qeni që po qëndrojnë në dritare dhe çfarë po bëjnë? Po këndojnë një këngë në qiell, pra shohim hënën që ndriçon dhe çfarë bën Qeni? Qeni shikon hënën dhe leh. Tek fjalit që lexuam, le të gjejmë së bashku me mësuesen fjalë që kanë shkronjën N fillojnë ose në trupin e tyre kanë shkronjën N. Nëna, një fjalë që fillon me N dhe ka në trup shkronjën N. Nuk, janë, në, Nora, Noeli, janë me shkronjën N të madhe të shtypi, sepse janë emra njerëzve dhe emrat e njerëzve i shkruajnë me shkronjë të madhe, qëndrojnë, përsëri N, këndojnë, këngë, N, ndriçon, hëna, qeni, shikon, hënën, pra fjalët, pra që fillojnë ose në trupin e tyre kanë shkronjën N. Tek ushtrimi 1. Ne do të gjejmë, pra dhe do të rrethojmë shkronjën N tek fjalët pra që kemi tek teksti. Ju do të numëroni pra se sa shkronja N, N të madhe të shtypi dhe N të vogël të shtypi do të gjeni. Mësuesja po i lexon dhe ju i rrethoni. Kemi fjalën nat, pra kemi këtu tek teksti që është rrethuar, Nikola, dëgjon, hën, nëntë, Noeli, nuse, janë, Nora, ndërtesë, nën, në, ndriçon, ne, dhe fjala qeni. Pra, po mësojmë edhe shumë fjalë të tjera që fillojnë me N ose në trupin e tyre kanë shkronjën N. Tek ushtrimi 2, do të ndajmë me rroki si pas modeli që kemi tek teksti, pra fjalët që i kemi këtu, kemi në fillim fjalën nëntë. Ndajmë në rroki, në, në të, në ndimon edhe duart ose ti përplasin të kuptoj më mirë rrokjet, pra se si ndajt në rrokje. Fjala Nela, me shkronjë të madhe, e kemi me nën të madhe sepse është emër njeriu, ashtu si që kemi dhe këtu pak më lartë që ju rrethuat Nikola, Noeli, që janë me shkronjë të madhe sepse janë emra njerëzish. Edhe këtu Nela, ne, la,
Pra e plotësojmë rrokjen. Ana, a, na, këngë. Se u të ndajmë? Kë, ngë. Hëna, hë, na. Pra në ndimon edhe kur ne i përplasim duart dhe e kuptojmë më mirë pra ndarjen e fjales në rrokje. E kushtrimi 3, do të gjejmë fjallën Nina, Nana. Janë të gjitha shkronjat, pra janë në të bashkuara. Atëherë ne do të shkëpusim pra fjallët Nina dhe Nana. E ta bëjmë së bashku me mësuese. I marim me radhë, me lapsin. Ja ku i kemi fjallën Nina. Të gjejmë fjallën Nana. Për sëri kemi fjallën Nina, me kujdesë, do të marim vetëm shkronjat pra që formon fjalla Nina, Nana, dhe në fund për sëri kemi fjallën Nana. E të kalëm të kushtrimi 4. Të kushtrimi 4, ne do të plotësojmë në vëndet bosht, shkronjën në të madhë ose në të vogël të shtypi, dhe do të lexojmë ninullën që na formohet. E dini që janë ninullat? Ninullat janë këngë që këndojnë fëmijës për t'i bënë në gjumë. Ja, ku e kemi dhe tek teksti këtu, pra mamaja po vë fëmijën në gjumë, pra natën, dhe këto i këndojnë fëmijës, pra këto quhen, këto këngë që i këndojnë fëmijës, pra për t'i vënë në gjumë, quhen ninulla. Dhe fjala ninulla është një fjalë pra që e ka dhe në trup dhe fillon me shkronjën n. Atëherë, duke plotësuar pra shkronjën n, le të lexojmë së bashku me mësuesen. Nina, nana, nora moj, Nina, nana, nëna këndon. Nata vjen me yje plot, nora e vogël ëndërron. Pra nëna po i këndon ninull norës për ta vënë në gjumë. Tek pjesa e gramatikës, sot, ne do të vazhdojmë të bëjmë pyetje me fjallën qëfar, pra me për emrin pyetës qëfar, kur pra duam të bëjmë pyetje për veprime që bëjmë, o qëfar po bëjmë. Qëfar po bëjmë Nora dhe Nikola? Nora dhe Nikola po këndojnë. Qëfar bëjmë nëna? Nëna këndonë, Nina, Nana. Le të ushtrojmë dhe ne së bashku të bëjmë dialogë me për emrin pyetës me fjallën qëfar, për veprime të ndryshme. Qëfar po bën hëna? Kemi tek figurat e këteksti, hëna po ndryqon. Qëfar po bën qeni? Qeni po, qëfar bën qeni? Po le, e pame dhe tek fjallit që lexuam. Qëpo bën ajo? Ajo po lexon. Qëpo bën ti? Unë po shkruaj, që po bën a i? A i po vrapon. Pra edhe ne mund të bëjmë pyetje përgjigje duke përdoru për emrin pyetës fjallën qëfar, ose këtë që ne mësuam pra dhe të shkronja më, mund të pyesim duke përdoru pra shkronjën që, po kujdes me apostrof, pra është njësoj të njëjtin rol, si ashtu si shpyesim edhe me fjallën qëfar, po këtu është si më shkurt, pra dhe gjithmonë duhet të shoqërohet, mos të harojmë, kur e shkruajmë, vetëm pra kur e shkruajmë, me apostrof, pra me këtë shënjë në formë presje. Shumë bukur, te kushtrimi 5, duke plotësuar rrokjet, ni, na, ne dhe në, poshtë figurave, fjallëve që janë poshtë figurave, atëherë, majmu, si me ndoni, cila rokje mungon? Ni, majmuni. Qëfar shojmë tu? Shojmë një balon. Të fjalla balona, cila rokje mungon? Mungon rokja na. Balona. Qëfar shojmë këtu të figura? Tunel. Të fjalla tuneli, mungon rokja ne. Tuneli. Dhe në fund, kemi numri 9. Atëherë në fillim, të vendosim rokje në. Nëntë. Me qëse jemi duke formuar fjallë, duke i plotësuar rokit, le të bëjmë dhe lojën me rokit së bashku me mësusen, duke kujtuar dhe fjallë që ne mësuam në mësimin me shkronjën në. Ja të shrojmë sa mbaj mënd. Me rokit nu, nuk, nuse, numratore, e të tjera. Me rokit në, nënë, nëntë, hënë, balonë, me rokje ni, qeni, Nikola,
anila, me rrokje na, natë, ananas, ka dy rrokje na në radhë, makarona, e kështu me radhë pra mund të gjej. Me cilën shkronjë u njohëm? U njohëm me shkronjën në. Shkronja në, alfabetit të gjuhës Shqipe, shkronja në, ashtu si dhe shkronja më, shkronja më, fute në grupin e bashtingëlloreve, pra janë bashtingëllore, mësuam dhe shumë fjalë të tjera që fillojnë me në ose në trupin e tyre kanë shkronjën në, të ndajnë fjalë në rrokje, sa mësuesja na ndihmon edhe kur përplasim duart për të ndarë fjalët në rrokje, mësuam dhe një ninull, dhe mësuam që janë ninullat, pra janë këngë që nëna i këndon fëmijës për ta vënë në gjumë. Ushtruam dhe ne me dialog të thjeshtë të bëjmë pyetje, përgjigje, duke përdorur fjalën për emrin pyetës çfarë, ose më shkurt si kemi thënë me që, ç'po bën ai, ç'po bën ajo, ç'po bën ti, dhe në fund të plotësojmë fjalët me rrokjet që mungojnë dhe të bëjmë dhe ne një loj me rrokje për të parë se sa fjalë mbajmë mend me shkronjën që mësuam sot. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.